Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 11 në Report Televizion. Fillimisht ju njohë me disa nga titujt kryesor. Pagat e infermierve në të gjithë Shqipërinë do të rriten me 15.000 lekë. Kjo rritje është parashikuar në buxhetin e vitit të ardhshëm. Kryeministri Edi Rama thotë se nga kjo rritje përfitojnë mbi 14.000 infermierë. Dy ditë më parë, Rama tha se rritje pagë do të ketë edhe për 30.000 mësues në shkollat publike. Në fund të shtatorit, paraja jashtë bankave ishte në vlerën 3.8 miliard euro, duke u rritur me 191 milion euro në krahasim me vitin e kaluar. Për këtë arsye, shoqata e bankave propozon vendosjen e një tavani ku qytetarëve të mos u lejojnë pagesa në dorë me vlerë më të madhe se 750 euro. Kancelari i Gjerman Olaf Scholz shprehet pro marrëveshjes Shqipëri-Itali për emigrantët duke rrëzuar qëndrimet e të majtës italiane. Scholz thotë se Shqipëria së shpejti do të jetë antare Bashkimit Evropian dhe si e tillë mund të ndërtojë partneritet me vendet e Unionit për të luftuar migracionin e parregullt. Jeti mbyllur si pas kërkesës e policisë e Kosovës.